Mirë se erdhët Demër në leximin e juaj të radhës dhe pas kësaj radhe do lexojmë apo do t'i keni leximet vjetore për vitin 2026. Por të mbarojmë njërë me këtë. Të dashur Demër, je të marrë tani të personalizoj pakës, je në pikën ku durimi ka mbaruar. Ky lexim në fakt flet për një dem që nuk është dorëzuar, por aq është i lodhur duke qëndruar në atë mos dorëzim. Dhe kjo nuk ju bën të dobët, por shumë të ngarkuar, dhe kjo po ju kushton mendërisht. 9 të shkopive të dashur është gjendja jote aktuale. Kjo letë tregon dikë që ka kaluar shumë beteja dhe vazhdon të qëndroj vetëm sepse ka qëndruar edhe më parë. Ke ngritur mure, je gjithmonë në mbrojtje, sepse di që historia përsëritet. Nuk pret më shumë, por rrin, apo nuk pret ndryshime, por rrin sepse ke investuar kohë. Je lodhur dhe duhet sikur tani të marrë diçka nga kjo. Në ndjenja ose energji. Kjo nuk ka rehati. Në fakt të dashur Demër ka kokëfortësi nga lodhja. Ty nuk po rri se je i lumtur apo e lumtur, po rri se s'do ta humbasësh atë që ke duruar, apo atë që ke investuar. Asi shpatës, pika e kthesës që mund të vi të dashur Demër. Vjen momenti i qartësisë, jo si ndjesi, por si mendim i pastër. Kjo nuk funksionon më. Mund të jetë një bisede drejt për drejt, një fjali që dëgjon nga dikush tjetër, që ta thon, ose një mendim që nuk largohet më nga koka. Dhe kjo letër thot, s'ka më mjegull, çfarëdo që ke shmangur të pranosh, tani është shumë e qartë dhe është e domosdoshme ta bëni për çfarëdo që të është ky lajm, apo kjo bisedë, apo ky sinqeritet. 5 të shpatës tregon për një lloj rreziku të dashur Demër. Në këtë fazë rreziku është të futesh në luftë për ego, të thuash gjëra vetëm për të fituar, për të treguar që ke të drejtë, po edhe nëse fiton, beso Demi që do të dalesh i zbrazët, nuk do jetë një fitore që ja vlen. Dhe pra, jo çdo luftë ja vlen të fitohet. Kjo letër paralajmëron, nëse vazhdon kështu, humbja më e madhe do të jetë paqja jote. Ato që dëshiron të fitosh, vërtet është shumë larg asaj. Mund të fitosh ndoshta kur je në luftë, një betejë të vogël që nuk do të ketë shumë domethënie për luftën në tërësi. 6 të shpatës tregon zgjedhjen reale të juaj të dashur. 6 të shpatës nuk flet për ikje dramatike, flet për lëvizje të qetë, por absolutisht të vendosur. Është momenti kur thua, nuk po iki nga ti, apo nga kjo situatë, po shkoj drejt vetes. Mund të jetë distancë emocionale, ndryshim ambienti, ose thjesht kufi të rinj, më pak fjalë, me pak përplasje dhe më shumë qetësi. Mesazhi që mund t'ju jap të dashur Demër për ju, nuk ke pse të qëndrosh derisa të thyhesh komplet. Vetëm që të dëshmosh se sa e fortë apo i fortë je. Forca jote tani është të zgjedhësh qetësinë, jo durimin e pafund. Nganjëherë fuqia nuk është të qëndrosh, siç e thash, por të dish kur është boll, kur mjafton. Absolutisht, Demër, siç thash, jo çdo luftë apo betejë ja vlen të fitohet.